Tragedia në Vil Bashtov arrestohet administratori zonës ku mbytën babai dhe dy djemt. Policia ka vënë pranga administratorin e pjesës së plazhit Vil Bashtov në Gos Rogozhin, ku humbën jetën nga mbytja në det dy shtetas ditën e djeshme. Nuk ishte marrë masa për sigurinë e jetës së plazhistëve, nuk garantonte shërbimin me vrojtues. Plazhi gjatë gjithkohës nuk ishte pajisur me sinjalizim dhe me kufizim me bova të hapësirës ujore. Pjesën e plazhit që kishte marrë me qëra nga bashkia Rogozhin, arestohet 34 vjeçari. Në vijim të veprimeve hetimore për ngjarjen e ndodhur mes ditën e datës 9/7/2023 në plazhin Vil Bashtov, ku humbën jetën nga mbytja në det shtetasit babai dhe dy djemt e tij të mitur, strukturat hetimore të komisariatit policisë Kavaj arrestuan në flagrancë shtetasin Pëllum Nika 34 vjeç banues në Tiranë, administrator i operatorit turistik që kishte marrë me qëra nga bashkia Rogozhin pjesën e plazhit të Vil Bashtovës, ku ndodhi kjo ngjarje. Arrestimi 34 vjeçarit u bë pasi nga veprimet hetimore të kryera në teren ka rezultuar se ky shtetas, në cilësinë e administratorit të parcelës së plazhit të marrë me qëra nga bashkia Rogozhin, nuk ishte plotësuar kushtet e sigurisë sipas kontratës të lidhur me operatorin ekonomik të agjencisë kombëtare në Bregdet. Kontratë e miratuar nga Ministria Turizmit dhe përpasoj janë mbytur në det, babai dhe dy djemt. Materialit kaluan prokurorisë pranë gjykatës shkallës parë juridiksioni përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme. Policia e shtetit apelon për të gjithë operatorët që kanë përfituar kontrata shërbimi përgjatë vijës bregdetare të ushtrojnë aktiviteti në përmbushje të detyrimeve për sigurinë e jetës së pushuesve dhe të marrin masat me njëshme për të përmirësuar edhe më shumë kushtet e sigurisë, pasi policia shtetit nuk do të tolerojnë asnjë rast shkelje të tilla që cënojnë sigurinë dhe jetën e pushuesve në plazhe.